Të njëjtët delegat që kanë votuar Nikola Gruevskin për kryetar të partisë, do të duhet ta zgjedhin kryetarin e ri të VMRO-DPMNE-s. Rreth 70% të delegatëve nga numri i përgjithshëm që do të votojnë për kryetar të ri kanë pasur poste publike ose kanë filluar karrierën politike në kohën e qeverisës së Nikola Gruevskit. Antari kësaj partie, Filip Petrovski, i cili hapur deklaroi se do të kandidoj për postën e kryetarit të partisë, publikisht denoncoi se antarët e vjetër të partisë po marginalizohen, kurse ata që sipas tij janë të ardhur po favorizohen. Fakti se Gruevski ka qenë gjatë kohë në krye të partisë hapi dilema në opinion se fituesi mund të jetë vetëm kandidati që e ka për krajën e tij. Por ish kryeministri në një postim në Facebook shpjegoi se nuk do të favorizojë asnjërin prej kandidatëve. E informoi opinionin dhe posaçërisht antarësinë dhe delegatët e Kongresit se emrat të cilat përfliten në media si kandidat potencial për kryetar të VMRO-DPMNE-s janë bashkëpunëtor dhe miq të mi për një kohë të gjatë. Bashk kemi punuar dhe bashk kemi sjell vendime në parti, kurse me disa prej tyre kemi bashkëpunuar edhe në qeveri. Kemi ndarë momente të mira dhe të këqija, me të gjithë nga ata kam marrëdhënie të mira si zyrtare ashtu edhe private. Për këtë shkak, unë nuk kam ndërmend të përzihem në vendimin e delegatëve, as të sugjeroj se këtë duhet të përkrahin për kryetar të VMRO-DPMNE-s. Gruevski nuk la pa i përkujtuar kandidatët për përgjësin që do ta kenë në të ardhmen, kurse për kryetarin e ri, tha se do të jetë kryeministri i ardhshëm i vendit. Aleksandar Mihajlovski, njëri nga iniciatorët për reforma në parti, thotë që me largimin e Gruevskit është hapur rruga për demokratizimin e VMRO-DPMNE-s, por veprimi i tyre nuk do të ndalet derisa të ndryshohet statuti i partisë. Ostavkata në Gruevski gotvara patot. Dorheqja e Gruevskit hap rrugën për demokratizim dhe modernizim të VMRO-DPMNE-s. Ne kemi me 17 të këti muaj i mbledhje, ku do të vinë përfaqësues nga e gjithë Maqedonia. Miloshovski thot se e kanë përkrajnë edhe të delegatëve aktual, kurse përveç atyre që do t'i përkrajnë reformatorët, disa nga delegatët nuk do të kenë të drejtë të jenë prezent në ditën e votimit. I tillë është edhe rasti me Mitko Qafkovin, Sasho Vasilevskin dhe Kërste Mukovskin, të cilët dyshohen për kërcënim terrorist të rendit kushtetues dhe sigurisë dhe të cilët ndodhen në paraburgim. Dyshimet e njëjta ngritën edhe për Johan Tarçullovskin, para i është në burg shtëpiak, por gjithashtu nuk do të ketë drejtë të jetë prezent në kongresin që do të mbahet në Vallandov. Burg shtëpiak i është shqiptuar edhe ish kryetari të komunës së Gjorçe Petrovit, Sokol Mitrevskit, i cili dyshohet për keqpërdorim të detyrës zyrtare. Përveç këtyre, mbi 30 delegat tjerë janë në hetim të prokurisë themelore publike ose të prokurisë speciale publike, kryesisht për keqpërdorim të detyrës zyrtare.